Kallzom për çka ki nevojë ma shumë ti? Ma shumë ti me pagu qiraj. Qira me pagu. A ke pas dru për dimër, a jo? Jo, s'kom pas. S'ke pas. Do letra të shtina. Do. Më ka zanë po lazëm. Qëto e mëzojnë, a? Po, s'kom pas makinë, s'kom gjë. Dur të ishat. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Prishtinës, saktësisht tek Bregu i Diellit. Kemi ardhur me vizitu një grua të moshuar e cila jeton e vetme. Po shkojna pja hapim derën, po shohim qysh e ka gjendjen, për çka ka nevojë. Po e ndihmoj pak edhe po shpresojmë që nuk kemi me harru edhe me i dalë ndihmë në këtë muaj të bekum të Ramazanit. Hajde. Mirëmëngjes. A je mirë? A da mysafir? Po. Qysh je? Qysh je? Qa po ban? Qysh po kalon? Qysh e ki emnin? Sakibe Jashari. Sakibe? Po. Sa vjet e ki Sakibe? 73 vjet. 73. Me kan jeton këtu? Vetëm. Vetëm. A ki fëmijë, a ki burrë? Jo, s'kom. Jo. Qysh po jeton? Qysh muj qysh po jetoj. Qysh po mundesh? E kah je kështu? Sarajevës. A Sarajevës. Kur je martu këtu në Kosovë? Para lufte. Para lufte. E burri, kur të ka vdek burri? Burri ka vdek para lufte. Para lufte. Po. Zoti e mëshiroftë. Me bu, po. A këtu je me qera, a qysh? Po me qera. Sa e pagun qeran? 75 euro. 75 euro. Në s'kom këtu. A mundu me i mena? Po, po, në. Hajde, se po shoh që po nerdhe. Jo, po s'kom dru. A s'ki dru hiç? Jo. Jo, a. Ha dalë. Mm. S'kom dru hiç. Jo, a me qa po nxehesh? Jo, me kurrgjo që do letra e shtina. A po? E, Zoti t'rujt. Hajde. Ulu qato, ulu. Ulu. Që sa je këtu me qera tu nejtë? Që sa ku? Moti, moti. Që sa? Moti. Që në 10 vjeta ma shumë. A po? Po. A po ki me pagu, a jo? A po merr penzion? 100 euro. 100 euro. 75 për qira. 25 euro për shfrytëzon për veti. Kur të? A po ki me hongër me pi, a po ki? Ka pak. Ka pak. Po këto një iftar atje poshtë po marr. Aha. E, Zoti t'nimoftë. A s'ke pas dru për... Qa ki smut? Tensioni e pej gurëve. A, a ki në kanë familjes, a jo? Jo, që të më s'kom kërkon. Jo, a? S'kom kërkon. E, Zoti t'nimoftë. Kërkon s'kom. A ke pas dru për dimër, a jo? Jo, s'kom pas. S'ke pas. Jo, të s'kom mujtë, një kom... Aha. Jam të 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 të. Po. Do letra të shtina. Mm. Do. Ilaçe, po përdor ilaçe? Po, po, përdor, për tensione, për... Aha. Pa ilaçe s'guxoj kur me nejtë. Po. Kur s'guxoj pa ilaçe me nejtë. Ku kom ilaçe? Ku e ke marrë këtë kese kështu? Në kom që si kese. Ha? Në kom. Ku e ke marrë? Ku se di valla ku kom marrë. Që që ta. Që që ta. Kur Ah. s'guxoj pa ilaçe me nejtë. Jo, a. Që ta jom përdor. Po, e Zoti t'nimoftë. Edhe rrymë po pagun, a? Se pi shoh faturat ato. Po edhe rrymën e ujin e. A po t'vjen shtrejt rryma? Login. Po po vjen. S'ka me bo. Hajde shte, hajde. S'ka me bo, po vjen. Po një muaj një halë i qashtë. Zoti t'nimoftë. Kallzom për çka ki nevojë ma shumë ti? Ma shumë ti me pagu qiraj. Qira me pagu. E, Zoti t'rujt. Mos kaj. A po ki me hongër me pi? Ka pak po. Ka pak. Ka pak po. E, Zoti t'nimoftë. Zoti t'nimoftë. Nëse Zoti rujt juve. Amin, amin. A mundesh qit letër me na çel? Qëto i ki 300 euro dhurat. O, faleminderit shumë pe juve, shala Zoti, Zoti shpërbleftë Amin, juve. amin, amin. Amen, bashkë me ty. Faleminderit shumë, shumë, shumë për juve. Amen. Edhe me hongër me pit kena ble. Faleminderit shumë për juve. Edhe tani kam u lajmëru dikush, e kam me ta pagu qiranë, sa të jesh gjallë. Po vetë qiraja mua, më shumë ti që to. Të dashur njerëz mirë, qiranë e ka 75 euro mujore. Kështu që e di që keni mu lajmëru shumë veta, po kush do që është i pari videon. Që e ka numrin telefonit gazda që tu jas derë. Aha. E ka numrin telefonit. Numrin telefonit tanë? Po, gazda, gazda. Aha, aha. Gazda, ati është Marici. Po. Ati është aj. Që unë e pja epi numrin tanë njerëzve. Po. Ata që dojnë me të Po. nimu, me të thirë. Po. Dashur njerëz mirë, numri i Lokës është 045 275 709. Kështu që e di që keni më lajmëru shumë veta për m'ja pagu qiranë për sa është gjallë, po kush lajmërohet i pari, ka me marrë sevapin, inshallah. Tjetër sen, qa ki nevojë tjetër sen? Faleminderit shumë, shumë për juve, inshallah Zoti shpërbleft juve. Amin, amin. Me ta ble, me ta ble një nxejmë se mu nxej këto. Jo me, me rimë të kuzoj. Pse? Kur si jom, si jom ze me vetë dru du në me. E pse me rrymë jo? Jo, shtrejt po më vjen të të rryma. Po hajtë se ta pagujna edhe rrymën tani na. Shtrejt po më vjen rryma të të. E me pagu rrymën po veç. Shtrejt po më vjen. Sa të ka ardhë fatura e fundit? Se di se ka ardhë të Nale të shë, prit. Për para arke, për para... Sa është? 11 euro të pas ka ardhë. Po, Nuk është shumë. Edhe ato me morë më nxej, dhe 20 euro mundet me të ardhë. të 20 euro, po, Ta kryna tani na, inshallah. po, të Me emër 20 Zotit. euro, po. Ne. Diçka tjetër? Tjetër faleminderit shumë për juve, inshallah të veç dikush në thirë me një mu. Po, me emër Zotit. A e ki atë në Sarajevo në kanë? Jo, kur kërë Jo, a e konë najherë për kur e martu këto? Jam, jam konë, jam Aha. konë, edhe mas lufte jam konë që ta s'po muj. Jo. S'po muj, s'kam dokumenta, u dalë afati dokumenta. Aha, po. E të ta s'po muj me shku. Në që të dhëmë po rënë, që të po flen? Që të po flej, që të po rej. Na. Televizori, apo të punon televizori? Po, që të ma kanë pru qështë të një mu. E këtu në radio, qa po ngën në radio? Veç qështë, Ha? Qa po ngën ma shumë? qështë. Qështë më lajme, ma shumë t'i pëngoj. Lajme. E, zotit një moftë. Ani Luke, se Uh, inshallah s'kena me të harru e kena me të nimu. Inshallah Zoti veç përbleft juve vetëm për Ramazan s'ka. Amin. Amin. Zoti t'rujti. Na ban halal Edhe edhe. juve Zoti rujt, inshallah vetëm Amin, mos amin. vraru. Amin. Amin, bashkë me ty. E fal- E, se po dalën e jashtë, po i marrë ushqimet që ti kena ble, e ti ka zeja pak shpinë qysh e ki këto, Po, qysh banjën e këto të sene tjera. po. Që që të është banja? Që të është banja? Është parku me kazan polana. A të punon bojleri? Ju, s'punon. S'punon hiç a? Jo, jo, që me kazan polana, që të kom kazanin, që të pëtës kazanin. Me kazan polana. Qëto e nxejnë a? Po, po me kazan polana. E teshat ku i lanë? Ha? Teshat ku i lanë? Dorë, dorë, s'kam mas makinës kur të dorë teshat. S'kam e bo. E këto dhuma tjera a? Qa ka? Jo, së është një shprasta, jo, jo kur të banore shprasta. Kur kur sa. Faleminderit shumë. Luke, kena me kqyr do dru me t'i pru, a ne? Faleminderit shumë, shumë. E, veç me shtin kaftar. Veç që to i paske, pisha. E ka pre, e ka pre të tjeni, për me këtë muaj. Po, po, është, po, pisha që të. Po e qalla kena me t'i pru këtë të ftune, veç me shtin kaftar. Faleminderit Hajde, zoti shumë, truj. inshallah Zoti, shpërbleft juve, inshallah. Hajde, kale sa më mirë. Faleminderit shumë. Hajde. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Dashur njerëz mirë, e pom gjendjen në cilën jeton Lukja. Ju ftoj me ndihmu me sa do që keni mundësi, numri i telefonit veç se e lam. Po ashtu unë e di që tash veç se janë lajmëru personat që me e pagu qiran për sa kohë që është gjallë, qira është 75 euro. E, ne kena me kujdesat që me asjell do dru për shkak që nuk ishte edhe kishte ftoft. E, unë ju falenderoj që po vazhdoni me gëzu këta njerëz, Zoti ju gëzoft, e Zoti ju ndihmoft kur do që keni nevojë më së shumti. Dhe unë Sefer Demiri, ju dua shumë, respekt prej meje e dashuri të pafund.